E kemi një lojë që do ta zhvillojmë me Nitën. I kemi zgjedhur 20 fjalë Nita, 20 fjalë Jone. Tash ja dërgojnë anë njëri tjetrit. Edhe bashkë me dëgjus, kena më mundu që me dy indikacione mi zgjedh fjalët. Hajde, a jena? Po. Këngëtari prodhimi ti. Okej. Këngëtari prodhimi. Konga. Jo, ndryshe. Performanca, këndime. Jo, këngëtari edhe pentagrami. Leximi, muzika. Muzika. Shpi, rregullim. Rregullim. Jo, jo, vetur, rregullim. Mirë, rregullsit e para çaluan pak, po bukur ishte se dhonën ashta çalova në shpjegim. Mirë, po në rregull jena. Të paktën e kena kalu muzikën. Hajde. Hajde, unë ja dërgova Anitës. Shkojmë në 3, 2, 1. Hapat për dhimbje, ku i blejmë? Jo, jo, dy indikacione. Hapa dhimbje. Hapa dhimbje, më fal. Hapa dhimbje. Barnatore. Okay. Me mundem me vuk me... Jo, është gatë, dy sene. Mundesh kundërzim edhe dokument. Kundërzim. Ja, dokument. Certifikat. Certifikat martese. Ja, objekt, dokument. Shkaj. objekt, dokument. Po, mos e zuj, se ke kalu sekundat. Kërën 30 sekunda. Regullim veturës. A përshë veturës? Regullim veturës, dy janë. Ok. Qështë? Servis. Jo, regullim... Dalje? Jo. Regullim personi. Rregullim veturës, mas po di, fode. Shumë e thjeshtë është, besëm. Thjeshtë e ty, ashtu veç që të gabu ke një shkronjë. Se? Sve me t'kallë që... Alo, përshëndetje. Që unë e jërën tjetër për fra... Vetura. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Hajde legend bashkina në ekip. A jemi gati. Hajde. Objekt, dokumenta. Objekt, dokumenta, komuna. Bravo. Pangjyr pihet. Pangjyr pihet alkoholi. Tjetër, bravo. Fabrik fiton. Qështë fabrik e dhe? Fabrik fiton. Gjeti që të bitën së një, që fiton, fiton, pare, fiton. Aha. Babetik. Ja. Çati, vetë gallëzoj. Ja djigën e kit shnor. Faleminderit, përshëndesim. Faleminderit. Ciao, ciao. Shkojmë me terminatën tjetër. Hello. Alo. Alo. Me mua në ekip, a je gatshëm? Jep. 30 sekonda gjena. Hajde. Hajde. Dy indikacione, rregullim vetura. Mekanik. Ndryshe. Mekanik. Qendër kontrollimi diçka? Jo, në rregull, veç ndryshe. Mjeshtër. Bravo bre. Perper. Veç pak tjetër, prit. Çe fjala tjetër. Ku qysh me thon pa e thon këto? Hahet verës. Ja, jo, mirë është në rregull. Mirë s'po të ndihmoj. Se shumë kollaj. Logjikën e gjithë snosh, po çu s'm pe thëm asnjë fjalë pa e thon. Ja, mundesh. Vend pune. Vend pune, komuna. Jo. Fabrik. Miliona. Fabrik miliona. Provent? Ja. Qa... Po ku se qa me fol. Hajde... Vëzhe, shtirë është një dy indikacione. Problem e dy indikacione. Problem, po që të është folja, që të është këtë esenca. Hajde. Këta esenca, së dykush në ashtu është të e ditë. Opa, shkojmë. Hahët, ditë lindje. Torte. Ndryshe? Dëmbëlsirë. Bravo. Matje.
Atje, metri. Bravo, veç me një. Edhe ti e paske pije, pa ngjyrë. Alkohol, ujë. Bravo. Edhe nuk e kopju. Mal, pem e no. Maj, mal, pem. Mal, pem. Mira, mira, më së përgjit. Ani pem e nalt. Po, kështë të thonë pem e nalt dhe që qëndisit. Falemderit shumë, përshëndesim, mirë, mirë. 3, 2, 1, shkojmë. Pareli Bank. Kompani. Ndryshe që që thot? Biznes. Bravo. Fluturon Nair. Aeroplan, avion. Ndryshe edhe një fjall. Aeroplan, avion edhe ma i vogël. Bravo. Si një pesë dhe kësejnë. Po, anë, po, po. Si një, po, si dy një, indikacione. Po, mirë dhe pesë kësejnë. Po, dhe që. Bravo, legend!